Sedimentet oqeanike të cilat janë depozituar në mënyrë të vazhdueshme për miliona vite në kushte të ndryshme mjedisore, përbëjnë një burim të çmuar informacioni për të kuptuar historinë gjeologjike të vendit tonë. Fosilet e gjinisë Zoophaikos përfaqësojnë gjurmë të aktivitetit biologjik të organizmave që jetonin në fundin e oqeanit gjatë periudhave të ndryshme gjeologjike, përfshirë këtu edhe Kretakun e sipërm. Nga aspekti geotektonik, na jena në një zonë tektonike që i takojmë tektogjenezës alpine. Këto gjurmë dallohen për strukturat e tyre karakteristike në formë spirale ose lobore dhe zakonisht lidhen me mjedise detare të thella, ku depozitimi i sedimenteve ka ndodhur në kushte të qeta dhe të qëndrueshme.